Presidenti nuk e kishte pranuar kërkesën për ta emëruar si prokuror, por këtë të drejtja ka dhënë gjykata administrative, e cila përmes një vendimi urdhëron kreun e shtetit të caktojë në postin e prokurorit. Bëhet fjalë për bashortin e ministres së shtetit për marrëdhënie me parlamentin Ermonela Fela, Ibledar Valikaj, i cili është drejtuar gjykatës administrative, duke ankimuar veprimin e presidentit. Kreu i shtetit kishte rrëzuar në heshti kandidaturën e Valikaj të propozuar nga prokurori i përgjithshëm Adriatik Lalla për të emëruar nga oficiri policisë gjyqësore prokuror në prokurorinë rrethit gjyqësor Kukës. Por pavarësisht se vetë Valikaj në ankimimin e tij i kishte kërkuar gjykatës që vetëm të detyrojë presidentin të shprehet, trupi gjykues ka kaluar më tej, duke vendosur me madje të urdhërojë kreun e shtetit ta emërojë prokuror. Vendimi është shpallur në 23 maj të këtij viti. Dhe nëse do të ngelet në fuqi dhe në shkallët e tjera të gjyqësorit, do të përbëjë një precedent për raste të tjera të kësaj natyre.